Flamurtari konfirmon formën e shkëlqyer dhe pas dy fitoreve radhazi në Superligë shton ecuris pozitive, një tjetër sukses në Kupën e Shqipërisë. Skuadra drejtuar nga Ernest Gjoka mundi në transfer 3-2 Bylis në sfidën e 5 të grupit B çerekfinalist në kompeticionin e dytë për ngarancia në futbollin shqiptar. Pas saj fitore, e formacioni Blënjat ka hedhur një hap të sigurt drejt kualifikimit në një grup ku gara do të mbetet e hapur deri në ndeshjen e fundit. Një gol i Muzakës do të mbyllte pjesën e parë me përsin minimale të flamurtarit, ndërsa me rikthimin në fush, Memeli do të shënonte dy herë të tjera për të vulosur triumfin e bregdetarve. Vetëm për statistikë blejnë golat e Sefës dhe Teqes, pasi është flamurtaria që merr maksimumin në këtë sfidë. Fitore e rëndësishme për skuadrën e Gjokës që ngjitet në kohën e 9 pikëve Ajsa Laçi, ndërsa grupi B vazhdon të kryesohet nga Bylis. Vendimtare për përcaktimin e dy skuadrave që do të vazhdojnë rrugën në gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë, do të jenë ndeshjet e fundit në këtë grup, ku Laçi do të pres Bylis, ndërsa flamurtari luan në shtëpi kundër Teutës pas një pikë. Ndërkohë janë përcaktuar dy gjysmëfinalistët e parë të dalë nga grupi A. Blindon vendin e parë Skënderbeu pas fitores 3-1 kundër Shkumbinit, ndërsa si vendi i dytë kalon Kuksi, që mundi 3-0 Kastriotin.